Pa! Bist? Hast du so was von Hause in meiner Ecke natürlich? Bist? Și mă vând eu. Hai, ecuit, Tom. Tom. O să-mi pui pe vreo dițea? Bun. Fes, kjo është e fundi që duhet më shku menja. O, kujtin, nuk kam nevoj. Ti e ka shetë që shimbo punë të lukë. Bizin, da e njërë në të okë, qërë që apë të thotë. Për fillim nuk është keqë edhe ato mjanisë. Me në mirë. Punë sigurone mund është me gjetë kur dush. Kryen njërë fakultetin, bërë dikushi. E di që veprimi im do të duket i pa matur. Do doja t'jem si ti dhe çdo gjë ta marr si pjesë të rëndom të jetës. Por ja që unë nuk jam si ti. Unë kam marr vendim. Unë kam marr vendim? Kuptom. Ei, hey, Ben. Cum mă rog urmă ghici de gove. Un nuk thej na manik. Nëse nuk e shfrytëzojmë këtë shansë, ka mundësi që kur gjo mos me qenë si për para. Nik, kemi me ja dalë, beson. Për pak ditë e gjemë një banesë dhe prin tu kanë me na kuptu. Po ti qka ki tash? Ku është problemi, Nik? Dhe i djemë fajshë që unë jam pëngesa. Ku është problemi tash? Problemi. Thuje që nuk je i gatshëm me jetu, mamë. Urna, thuje, Nik. Ku ke pra? Thash të bardha. Të bardha? Po da. Çka ka këtu mos mu besu, Nik? Nuk është hera parë që përshkajt ajo. Edhe sot e gjetë momentin me qenë e gatshme për martesë. Sot e sot. Është dashtë me ditë unë këtë punë. Sa naive, jo më zëp. Më falë për propozime. A i ke këtu pra? Më kërstoj se ka më mëra. Kush? Babajt? Këto në lokala? Pa de, kështë darë me t'lypë ty. Edhe ti nuk je i gatshë. I gatshëm? A duhet në herë njëtë me më kuptu dikush mua, apo gjithmonë në duna mi kuptu njërës tjerë? Njoni më kërsnë, kurse tjetëri më thotë që ka më ndhra. Ti që është hupë gjithë natën të elonë, asë një gjurëm, edhe sot vjenë më thukë këtu që i e gashme një tu bashkë me mu. A duna në kredi mi bëzë gjithë juve? Nik, unë të regova ku kom qenë. I ka pri shpisë. E bona për ty, Nik. Edhe tash kur unë i mohoj edhe prindë të mi,
Ti më akuzon që jam ik prej teje. Definitivisht nuk po di çka po ndodh. Nuk di kujt më besu. Mu besom. Besom munik. Kemi më ja dal. Besa. Do të thonë nuk është momenti. Në herë tjetër, më vonë. Aha. Nuk është moment. Besa! Besa! Eja, nuk ka kur gjatë fshetu. O, Ben, bukur motit një ndi. Ti jaj që m'ki kuptu mu, edhe kur nuk më thonë kur kur gjo. Nuk dam filozofik, ja pun. Ti edhin sa gjonat ka ndollë të ditë. Po mirë dhe kur gjo nuk ka ndodhë sa që me vazhdu të dëshprimi. Nuk e di, nuk më pëlqen. Nëse ka në isan me dit, kisha pas qef mi dit për i teje. Jo, jo. Nuk ka kur gjo. Rajbo. Hej. Muza. Të shkemi? Hej, san, si pleç të ri. Ka ndodhë në isana? Jo, jo. Nuk ka që ka me ndodhë. Hi, sa gjonat mundin me ndodhë për një natë. Po jo neve, moza, jë ndodhë t'i tërkuj. A, re, është se ku morë një vendim të rëndësishëm. Martesa? Po jo, moza, martesë. Shqiet se e feme, në njerë më martu. Re, është se ku mlonë fakultetin. Edhe duna me këqyrë mi gjetë një punë. Qysh, e ki lonë fakultetin, e? Nuk e do në vla. Nuk jo më pra të punë, thjeshtë. Kështu që du mirat trupë kësej punë, drejtet e parët. Me këqyrë me regullu në isa. So është tjera e parë që e thufes? Po, moza, ama kësaj radhe, do të mundohem bëja që sa mundën. Seriozisht i ka fleta? Po, po. Fola edhe më kujtimin. I thash me fol me shefin e vetë, sa për fillim më janisë edhe ato nuk është keqë. A i në veti, bre. Nuk kam që ka bëj. Edhe të shpia ka ndru puna. Duna, unë e mjë dërgu para, të në jo ata mu. Përna shta... Dhe mërë për hajri në koftë. Zama, që ki? Asgjë. Po të njopër me ditë, që ka ki? Jam i lodhur. I lodhur? Më s'mali të lotë të mu këtu, a? Urime, si duke dhe pas ke fituve në punës. Po. Urime. Nga bidinti? Po, kam pa emrin tënde në listën e konkurentëve. Aty ta pash emrin. E ti? Edhe unë kam konkuru, po kredi pozitë tjetër. Anita. Mje shumë keqë për ndronë. Edhe për sot. Kisha pas shumë dëshirë me shly. Nëse ka mundësi. Po te isha në venin tonë, isha shku dikun me shoqni, kisha pi kafe, kisha festu venin e punës që ke fitu. Unë veç po du që ti më mbesu që më rëmë vërtet e këmë pasë shumë shtirë. Që ka rëndësi e ka ke? Ka shumë për mu. Si thu, për një kafe. Garant je ka mendon për rolin ta. Ja, ty e kisha me ndi. Ullu. Pa, ndere. Si jeti, mirë? Vje mirë që të shohë. Të të shtohë. Ha, që të filmi? Kur po e bëj bashkë personajët mirë, por vështirë po flasin me zveti. Nxani, lidhi, rrej. Nuk prita që vjenë pas asoj që ndodhe. Po jo, gjagje bujarë. Ajo ishte vetëm një keq kuptim. Me smukon keq kuptimet, nuk i dihet kuptimit. Vërtet, jo ndirë keq.
Po për atë punë jam unë këtu që ti më s'mund di keq. Ajo është histori e mbyllur, kështu që më ndiju mirë. Faleminderit. Ç'kemi nga ti? Mirë, mirë është. Mirë është. S'ka çare po u bë mirë. Më gëzon në entuziazmi yt. Mos e humb kurrë. Besa për shoti e paske pushim se da. Po, po. Kamarier. Fizikisht. Po. Mirë të ta. Mirë të ta, Rani. Bo, arda me dasht, asht. E, jo, sa dull. Falem dërt. Jo, s'ka pëse më t'artë keq. Sigurisht se ma mirë që je punë sotit se sa unë, se ti ke pasë më shumë nevojë. Isha gëzuar edhe më shumë, nëse isha pranuar ti. Do shta ndonjë herë tjetër. Të shpresojnë. Nuk e di. Gjdo ditë më shumë me kam vështirë të flasë këty. Këtu jemi të vestojmë për punësimin tënd, apo jo? Hm? Hajde, gëzuar atëherë. Gëzuar. Suksese. Ka menduar dalim, ndoshta... Po dhe po, pse jo ti ke nërejsh punë të tua. Unë jam ende në proces të punës. Falënderit, falënderit për kafën, por mua më duhet iki. Shka që... Anita, ti sot dhe që beson shenja. A muj me mora dhe këtë takim si një shenjë? Tungë, kalli u shpinë. Po e di që o vend publik. E bana vetëm për me t'i pa reagimet edhe fytyrën tonë. Lutem, se është punë fytyre këtu? Po e di që je martu me, ki familje, ki qike, ki kejcanët. Edhe qka? A di që po më bënë nërvëz mas shumë ti? Që i kam nishin pytje me t'i ba, edhe kur njëtë si mja përgjigje. Gjithmonë ma bënë fytyrën e t'pa fajshme t'këto. Diana. Edhe Diana. Edhe kur njëtë bisedën dhe në vënd nuk ma qenë mua. Kam punë ende, do të kthehem. Jam vona, lutem. Kamarier! E kisha shansin e jetës. Mjaftoj një moment dhe gjithë shka u shem. U mundova të ktheja çdo gjë prapa, por kot ishte vonë. Dëgjom, po të flasë si prindë. Asë gjë në jetë nuk të vjen dyherë. Mëse humb rastin, nuk të vjen më. Sa do të doja të isha vetëm për një moment me këtë të qejë? Dhe qka kështë e vojtë aty kujarë? A je mirë? Po, po. Aha, qka ka? Është në Borgje. Kush? Niku.
E të frikë këm pasur prej fillimi dhe ja ku është tënë. Borgjët deri në fytë. Dhe unë duhet të presë që ka mund të ndodhë në këtë kote poshtër. Që ka mund të ndodhë ati. A shuma? Vetëm 1 cent me pas, borgjë mjafton. Borgjë punë të mira nuk pretë. Urime? Falënderit. Edhe mas du me të një që kanësh. Po veç, dashë mas vi maraltu. Ska lidhje, mungesat arsysh me ki. Plus, do ditë kom e ikë piktuit. Të fisi? Ska fisi? Be, nështë të galu një ko shumë të keqe. Po mirë dhe regulohet. Po ja ki bërgjë. Po du me thonë ja kem bërgjë. Është djali mirë. Djali mirë? Nuk të kom një në herë të folë kështu për ta. Së më kesh këpta ben, po... Në prej që ju njo dëve bashkë. Do është të ma shumë keqë për ta, ta është e ladhe fakultete. Po mirë dhe... Ma prapë bashkë do t'jem, po... Rëgullotë dhe puna tina. E di shka? Sonde kemë dalë në dorkë. Në dorkë? Po me festu. Gjema u lodhe? Jo. Që biti që ka me pi? Po shkuaj më bos. Për diskoteka, sot kena me kall krejta. Diçka edhe në disponim jam fort, atë trupet u mani në diskotek më shumë. Pse kur jam smu me vatzuti? Qysh valla? Nuk i vajte. Po najse nuk është edhe marrë me mësu diçka prej meje, jo. Vete shefe, a shef? Shef, në disko, a? Jo. Se jo? I kemi kry krejt punë, sot dhe meritoj me shku me kall, po ka? Jam fort disponim, shef, po shkuaj ma. Po zit bre. Okej, për ku? Veç vozit drejt. Ka hynë borgje. Kush? Niku, ka hinë borgje. Qysh ka hinë borgje? A i thashtë se po fitan? Eshtë në borgje. Nga e di ti? Ma tha sot, kërkoj të holla. Ty të kërkoj të holla? Po. O, sot, o, sot. Nuk ka nevoj më shqetsu. Do t'ja gjithi ku. Tash edhe në borgjë dhe me nështi. Nuk kom prit diska tjetër. Hej, a nuk të thasë ku po shkon fisja? Jo.
A nuk jo pogatit ja? Jam i lodhën, Ben. Kujtem e di që je i lodhën, e di që punan burri fort, po mos pa presh. Mirë. Që keme? Hiq, Nik. Të pruna borgjin. Borgjin? Kja rova? Uff, asim ka shku në mendë që t'ku më banë pare borgjë, bile. Kom haru kajtë. Nuk kom haru une. E, Fis, tash jemi barës dhe s'pi bërshme. A u kry? Nik, të pare në tujat. Meri haru këtë punë, meri pare shtinë në gjemë, u kry. O, Nik, unë nuk e di sa e nga t'vyjnë, po meri se tujat janë e mund është me kry punë diqka. Hajtë qitë ma një rakit shpisa, gjifa rakijet mirë shpisa. E, që meri shtinë në gjemë. Bashkë me tjerat, na sjell edhe kanepije. Nik. O, Shugi. Fes. Oooo. Të pare në të mijat. Të uat? Po. A e din se kreq ka konë këtë lokal nga përket neve? Në regull, në regull, po të pare në të mijat. Fes, fes, fes! Fes! Pas, fes, pak. Fes, që e regullin, fes? Part, më sofroni. Bas, veç pak se është një keshkuptim, ta shregullat. Paret. Fes. Paret! Fes. Meri paret. Qërë e volin, Fes? Meri paret! Do të qemi shpejt, Nik. Bas, ta shpirem i veç. Fes, qërë e volin. Faleminderit. Përësini e lutëm? Fes, nuk bënë mirë me si të senë, Fes. Rakina, ma qide? Qysh mjefe në ju dë? Në dë? Më vendoj ju tre, edhe Fisi. Ju këmë po shumë shpesh bashkë. Edhe këta dy ki klientët të regullë të kaltonin. I kemi pijet gatesh. Jo, jo. I një aprit se kanë ardhë në Prishtinë. Sigurisht kanë ditë me gjithë lokal tjetër. E vërteta është që Mimi t'i kena shumë bërqë. Dhe o ka gjithë në gjithë do kohë. Dhe në fakt, unë nuk kam njëri ma tafër të se sa këto. Po i kjo në në ardhë diri sa ta përfundon e këtë. Hajde këzuar për shesin e dhe ujë. Hajde këzuar. Zdo të haroj kura? Sa më shbet që të haroj nësë më mirë është? Vjen kësë shtina dhe ty në të lashe pa nevoj. Për ndo këtë sarë që për shtina me ty pe kemi probleme. Sinqërisht në vjen kësë. Jo, dhe haro. Shro të poshtë. Hajtë shimja. Nëse kime problem, drejta më mua. Hajtë tu. Tu. Gjanat morën drejtim tjetër në bas luftës. U dashke me pas të pakten një kulë mbi kokë. Jo për veti, po për fëmijët. E, pse nuk e vazhdon tash? Tash, si që thonë, shpresa dhe se fundit. Po, nështë në nëjtë ardhme tjetër. Për momentin nuk kam mundësi. Kam disa punë shumë më të rëndësishme. Po, shumica prej bashkëluftarëve tu, jënë si se mund në përvendet mirat punës. Se cilë e ka fatin e vetë. Po, dhënë punoj. Fisit si duke t'i ka dalë në agent tjetër, ose nuk i pëlqenjë lokalet e qeta si këtu. Me siguri. Ben, ti e ke fitu një punë për cilën je mundu shumë. Edhe familja jote ka sakrifiku që ti t'bonsh zoti vetës.
tash me këtë pëzit, do të kesh ndorë fatet e shumë njerëzve. Të miret këqi. Uroj që të veprosh gjithmonë drejt. Faleminderit shumë. Hajde urime. Urime. Çka tasht? Deshta me të pyet diçka. Fis! Sigurisht Fisi është të festu dikon në njërën e vetë. Me siguri. Natën e mirë. Natën e mirë.